Përshëndetje të nderuar shikues, në qendër të vëmendjes të edicionit të sotëm, kemi përzgjedhur komunën e Shtimes, si komunë ngërthen në vete 23 vendbamnime, duke përfshirë qytetin dhe 22 fshatra. Komuna e Shtimes shtrihet në skajin perëndimor të rrafshit të Kosovës me një sipërfaqe prej 134 kilometra katror. Me një sipërfaqe prej 1.2% të territorit të gjithë mbarshëm të vendit tonë, ngërthen në vete me një pjesë mes rrafshit të Kosovës dhe hapësirës malore të Caralevës, që shtrihet deri në Drenicë dhe bashkë me malet e Jezercit dhe të Nerodimës e ndajnë rrafshin e Kosovës nga ai i Dukagjinit. Si komunë ngërthen në vete 23 vendbanime, duke përfshirë qytetin dhe 22 fshatra për rreth, 13 nga të cilat shtrihen në pjesën kodrinore malore e 9 të tjera në rrafsh. Qytetin e përshkon lumi i rëndësishëm Shtimjanja, në të cilin para hyrjes në Shtime derdhen Lumenjt, Caraleva, Topilla dhe Mollëpolci. Pelgu i këtij lumi ka një sipërfaqe prej 14 kilometra katror dhe prej burimeve të tij e deri te derdhja në lumin Sitnic të Lipjanit është i gjatë rreth 15 kilometra. Si komun, Shtimja ka pozitë për shtatshme geografike nga se gjendet pikrish në kryqëzimin e rrugëve të rëndësishme dhe efektive në relacionin Prizren-Prishtin dhe Prizren-Shkup. Banorët e komunës së Shtimës nga qeverisja lokale presin investime në të gjitha fushat për të pasur një mirë qenje më të denjë. Banorët e komunës së Shtimes me ngulm kërkojnë funksionalizimin e institucioneve parashkollore. Sipas zyrtarëve komunal, problem mbetet rritja e numrit të edukatorëve, gjë që krijon implikime në listën e pagave dhe duhet të marrë dritë të gjelbërt nga Ministria e Financave. Edhe pse komuna e Shtimes ka ndërtuar një qerdhe vitin e kaluar, ku edhe ka funksionalizuar, nevoja për më shumë të tilla është ende e madhe. Banorët shprehen se institucionet duhet të gjejnë mundësi për të ndërtuar qerdhet e reja në mënyrë që fëmijët të marrin një edukim më të mirë. Duhet me pas pak më shumë qerdhe komuna e Shtimes. Komuna e Shtimes është rrethinë e madhe dhe ka nevojë jo për një, po edhe për dy tjera. Një punon, po ajo është mbyllur. Për mendimin tim do të më pas më shumë se ka plot mama që punojnë edhe nuk ka kush kujdeset për fëmijë. Edhe nëse nuk punojnë, qirdhe do të me pas për arsye se edukohen fëmijët më shumë. Pavarësisht kërkesave të shumta të prindërve për të sjellë fëmijët e tyre në këtë institucion parashkollor, qerdhja e qytetit në Shtime nuk është funksionale që nga dhjetori i vitit të kaluar. Se ka nevoj për më shumë institucionet të tila e konfirmon edhe drejtuesja e qerdhës së re Kimete Hoxha Jakupi. Duke po fluksin e madh kërkesave të prindve që Shtimja ka nevoj edhe për rifunksionalizimin e objektit të vjetër. Fluksi është shumë i madh i kërkesave, aktualisht i kemi 50 fëmijë në listën e pritjes, edhe po besoj që kishme ndihmu shumë edhe këtë institucion në shkëtë. Ndërkaq, zyrtarët e komunës së Shtimes thonë se qerdhja pritet të funksionalizohet këtë vit, por problem mbetet rritja numrit të edukatorëve, sepse nuk lejon Ministria e Financave. Për funksionalizimin e saj neve në duhet punëtor të ri, por numrat që kemi aktualisht në komunat në përgjithësi, domthonë nuk kemi mundësi me fut në listë pagave. Dhe për këtë arsye kanë këtë problem domthonë të gjitha komunat. Edhe na jemi në bashkëpunim me asociacionin e komunave, dhe Ministrinë e Arsimit me pozitive për qerdhe të bëhë për funksionalizimin e tyre. Deri në hapjen e kësaj qerdheje dhe dy të tjerave në fshatra, kjo e qytetit do të përballet edhe mëtej me numër të madh të fëmijeve. E thuaj se në çdo fush, qytetarët e komunës së Shtimes kanë nevojë për investime që do t'ua bënte jetën më të lehtë. Opozita komunale që ka udhëhequr këtë komunë për 23 vjet radhazi, drejton një sër akuzash në adresë të qeverisjes lokale, me theks të veçantë në mos realizimin e premtimeve paraelektorale. Ahmet Maholli sjell detaje. Ndonëse vetëm 6 muaj qeverisje, banorët e Shtimës shpresojnë në perspektiva të mëdha dhe realizimin e zotimeve që kryetari komunës Qemail Aliu i bëri për të fituar besimin e tyre. Thuaj se në çdo fush qytetarët ka nevojë për investime që do t'ua bënte jetën më të lehtë.
Politizimet e sektorëve të ndryshëm, nepotizmi dhe mungesa transparencës janë çështje që kanë rënduar jetën e banorëve. Si pas mënimit tem, ta është se cilin jeri e pa të premtimit, po sa kam i zbatu ose sa kam e punu në tardmen, nuk jam shumë i sigur për shemull me bo një lavdota po një dishka, po presum për tina, më na i dhbo adhaj njeve një dishka realitet që a ka thonë. Nuk jem të knasur asni tru, mësë asni projekt për që e ka prezentuar kretari që manë Aliu, asni se ka realizu. Dume kur farë, punës ka bon për momentit e tashtë. Vështë, ka bon hakmarin politike, i ka e gjinë për punën, i ka shtinë punën vetët. Për i mas pori që tonë, që jepëshe, që tonë dhe pori, në kjo do të më pasru. Se kush e shesë që është tërpë. Tërpë është për shtimjen, po pa kra nuk flitëruhet. E shtimja kra s'ko. Pikrame është shumë, shumë keqë. Opozita komunale që ka udhëhequr komunën e Shtimës për 23 vjet radhazi drejton një sër akuzash në adresë të qeverisës me thekse të veçantë në mosrealizimin e premtimeve para elektorale. Në fushën e shëndetësisë kemi zero projekte të realizuara deri më tani. Në fushën e arsimit kemi vetëm stagnim dhe ngjecje, nuk ka ndonjë projekt i cili ka fillu, ka tendenca, mirë po nuk ka projekt i cili ka fillu. Në fushën e projekteve kapitale janë vetëm projektet vitit të kaluar që kanë qenë të nënshkruar kontratat dhe këtë vit nuk kemi ndonjë projekt apo ndonjë rësi që mund të ketë ndodhur komunës Shtimës nga kjo qeverisje komunale. Kryetari i komunës së Shtimës ka dhënë 100 premtime, janë 8.7 milion euro që kjo komunë ka paraparë për të investuar në fusha të shumta, gjë që kërkon punë dhe vullnet të mirë. Politizimet e sektorëve të ndryshëm, nepotizmi dhe mungesa e transparencës janë çështje që kanë rënduar gjendjen në vazhdimsi dhe pritet të drejtohen së mbari në komunën e Shtimës, që Maj Laliu, kryetari komunës, vë në pak se problemet e grumbulluara për 23 vjet nuk mund të zgjidhen për 6 muaj. Përgjatë një interviste me të cilën ne edhe do ta përmbyllim këtë edicion, Aliu zotohet se do të shërbej qytetarve. Si e gjetët komunën e Shtimës? Realisht ju e dini që këtu në komunën tonë ka ndodhë një ndryshim pas shumë vitesh, pas rreth 21 vitesh, pushtet të njëjtit subjekt politik, këtë rast për dykës, dhe në shumicën e kohës të njëjtit kandidat si kryetar. Dhe kur një qeverisje është stërgjatur, ajo let deformime, aq më shumë kur është një qeverisje jo e dinë se që ka qenë komunën tonë. Kemi gjetë deformime që nga sistemi shëndetësor, ai arsimor, një administratë deformuar e politizuar deri diku, por që ne nuk është se, domthonë nuk i kemi ditë shumicën e gjërave, po me ordin tonë brenda institucioneve, po mësojmë edhe gjërat e tjera. Ne po i mësojmë, edhe qytetarët po i kuptojnë, dhe po me gjatë kjo i përket kalumës, ne jemi pikërisht këtu për të ndryshuar sistem dhe për të korrigjuar dhe për të funksionalizuar dhe për të bërë që këto institucione të funksionojnë në mënyrë profesionale, në mënyrë jo apolitike, sipas kritereve, në mënyrë demokratike, bazat meritokracisë, edhe në shërbim të qytetarëve dhe në shërbim të zhvillimit të komunës. Cilat janë sfidat? Po, sfidat janë ato që e theksova më sipër, domthonë sfidohemi nga politizimi që i ka ndodhur sistemit publik, domthonë administratës, arsimit dhe shëndetësisë. Ne do të mundohemi me depolitizu dhe arsimin e shëndetësinë mja këtyj profesionistëve, ashtu edhe si që jemi zotuar, ta korrigjojmë menaxhimin politik me një menaxhim të menaxherve të mirë edhe të spikatur që janë në komunën tonë, si dhe me projektet tona për cilat jemi zotu edhe cilat kemi fillu që nga dita e parë, një nga një jemi apliku, mi jetësu, ta bëjmë ndryshimin e premtuar, po edhe të shumë pritur prej qytetarëve që nga kanë votu, po edhe përgjësi nga gjithë qytetarët e komunës së Shtimës. Unë jam fokusu më shumë në shëndetësi, në arsim, në shërbimet mira publike, në transparencë, në llogaridhënie. Këto janë fushat në të cilat do të fokusohemi fort si qeverisje,
të cilat realisht kanë qalu për shkak problemeve që i përmendëm më sipër. Dhe e kemi një plan goxha ambicios dhe në aspektin e infrastrukturës. Kemi plane në radhë të parë me ofru në të gjithë territorin e komunës Shtimes ujësjellës, kanalizim dhe ndryshim, si dhe parqe, shkolla të investuara dhe të kompletuara, qendra mjekësore në katër anët e Shtimes, dhe më në ti funksionalizojmë katër qendrat e qendrat mjekësisë familjare, si dhe në dy vitit e ashme kemi plan me e ndërtu objektin e qendrës kryesore të mjekësisë familjare në Shtime, si dhe me i digitalizu shërbimet. Besoj që javën e ashme ose 10 ditë e ashme, ne do të funksionalizojmë qendrën e mjekësisë në fshatin Petrov dhe në fshatin Godac, ku do të jenë edhe inovacion, sepse do të jenë dy qendra mjekësore familjare digitale, ku mund të jeni prezent edhe ju si media për t'i pa në hapin e tyre. Në aspekt infrastrukturor, ne e kemi një projekt për sheshin e Shtimes, për rregullimin e shtratit lumit, pastaj për transferimin e lokacionit të entit special në një lokacion tjetër në periferi dhe në vendin ku aktualisht është entit special vendosja e institucioneve qendrore të qytetit tonë, duke fillu nga objekti i komunës së Shtimes, gjykata e komunës Shtimes, teatri, po edhe një objekt ku do t'jenë të vendosur të gjitha shoqatat e komunës Shtimes. Sa do t'jetë buxheti i komunës Shtimes, buxheti total? Buxheti i vitit para prak ka qenë dykon rreth 7.6 milion euro, ndërsa korniza buxhetore që në ka orë nga Ministria Financave për këtë vit pritet me qenë dikon rreth 8.7 milion euro, dhe domthonë është një rritje dikon për 1.1 milion euro. Është një fakt që na gëzon dhe neve na mundson që edhe më shpejt se që e kemi planifikuar të jetësojmë planet tona infrastrukturore, po edhe në fusha tjera. Ma dje presim që edhe përmes asoj që ka lansu qeveria Kurti, grandin e 4 për komunat, që edhe atje të përfitojmë një shumë të hollash, e cila do të shërbej për ta implementu planin tonë qeverisës. Pri këti buxheti total, sa do të investohen në projekte ose investime kapitale, sa do t'jenë? Po, në kornizën buxhetore që kemi fillu ta bëjmë deri në definimin e saj, që do të ndodhë në fund të muajt shtator dhe fillim muajt tetor, ne planifikojmë që dykon 2.5 deri në 2.8 milion euro me qenë investimi kapitale, dhe të tjerat pastaj shkojnë për mallra dhe shërbime dhe paga dhe mendike. Këto që i keni planifiku janë nga të hyrat vetanake, dhe më thonë nga buxheti i vetanak i komunës, apo nga buxheti total që merr nga ministria që dohet nga qeveria, nivelli qendror? Në të gjitha komunat dhe qytetet e Republikës Kosovës është i tillë sistemi financiar që ndikon mbi 90% janë grande qeveritare. Është një formulë që përcaktohet në bazë të numrit të popullsisë dhe shtrirjes territoriale, po edhe specifikave të ndryshme që kanë qytetet. Edhe ne si komunë, prej këtyre 8.7 milion eurove, mund të kemi dykon rreth 6-8% të hyra vetanake dhe pjesa tjetër do të jetë grant qeveritar. Këto të hyra vetanake, u a keni bërë përmre planet ku do të investon? Po, tyrat vetanake, si që e theksova, janë dykon 8-8% që mund shkojnë nga 700.000 euro dheri maksimumi 1 milion euro. Një gjë e mirë që po ndodhë që e kemi pa këto 4 muajt e qeverisës tonë, është që dykon vetëm në 4 muajt e fillimit i viti kanë qenë të hyra vetanake rreth 20% më shumë se sa vitin para prak. Kjo të regon përveç, si me thonë,
qytetari edhe korrektësi të qytetarëve, kjo tregon edhe besim në institucionet të qeverisë lokale, besim të cilin do ja kthejmë në mënyrë reciproke me investime edhe me transparencë. Normal, pjesa e tyra vetanake është pak më fleksibile se ne mund të orientojmë pak më lehtë në prioritetet që ka komuna për dallim prej grandeve qeveritare që do të jenë mirë të planifikuara që në fillim të vitit dhe e kanë edhe një gjë ato që nëse nuk realizohen brenda vitit fiskal, pastaj ato kthehen mbrëmsht për dallim prej tyra vetanake. Cilat janë projektet më kapitale të komunës së Shtimës me cilat ju do të merreni? Po thash, prioritetet e para që fatmirësisht unë kam fillu si unë si kryetar për njësi qeverisje, është unaza e qytetit, unaza që lidhë qendrën e qytetit me rrugën në drejtim të fshatit Davidas ose më thjesht në shtime për Lipjan, të njëjtë gjë do të bëjmë edhe në drejtim të Ferizajt, pasi të jenë të konsoliduara këto dy daljet e unazës që ne e quajmë unazë, pastaj ne kemi hapësirë për të bo një shesh modern në qendrën e komunës Shtimes, në baltë të cilit do tjetë edhe shtrati i lumit i reguluar ashtu si që i ka hije një shtrat lumi modern, ku do të ketë edhe PEM, do të ketë edhe staza për biciklistët, edhe për staza për vëmësorët, po pse jo edhe pushimore që do të bëjë qytetin edhe më urban, edhe më të këndshëm, edhe më të jetushëm. Atë që e përmenda shpërnguljen e objektit komunës, pasi t'i hapim hapësirat e endit special që është aktualisht nga zhvendosje që të t'i bëjmë në periferi. Zhvillimi ekonomik është në qendër të vëmendjes suaj? Zhvillimi ekonomik është një nga dikasteret që ne do të mundohemi, do t'i hapim maksimumin dhe të merë vëmendjen kryesore. Aseti kryesore është bujtësia, sepse ne jemi përveç tjera është një komunë që bujtësin mund të kemi prioritet, sepse mbi 50% të popullësis jetojnë në hapsirat të rrashta dhe kanë kushte optimale për të zhvillu bujtësin. Ne e kemi premtuar dhe po shkojmë në drejtim, do t'i letfishojmë subvencionet për bujtësin, do t'a themelojmë drejtorinë e bujtësis, do të mundohemi që të krijojmë fonde të bashkëfinancimit në shumë projekte që lidhen direkt me ndihmën që do t'i bëhet bujkut. Po jetojmë edhe me një periudhë që fatmirësisht bujtësisë ju ka rikthy vlera për shkak të rrethonave gjeopolitike që po ndodhin në botë, po edhe jemi, si më thonë, në një farë mënyrë të lehtësuar që bujtësia është prioritet edhe i niveli qendror dhe subvencionet ndaj bujqve edhe nga Ministria e Bujtësisë janë më shumë se dyfishuar, siç edhe e dini. Kështu që subvencionet që vinë nga Ministria e Bujtësisë, po edhe subvencionet që ne do t'i dhe fishojmë, po edhe partnerët që do të kërkojmë nga organizatat kombëtare dhe ndërkombëtare në bashkëfinancim, unë mendoj që bujtësisë edhe plektorisë në komunën në Shtimes do t'i japin hap. Ne vetëm i kemi tregu disa projekte që kemi zhvilluar këto 3-4 muajt me njëherë pasardhjes tonë dhe bujqit e din këtë dhe ka pas direkt impact në zhvillimin e bujqësisë. Një sektor tjetër ku do të fokusohet zhvillimi ekonomik i qytetit tonë është edhe mërgata. Ne jemi qytet që kemi shumë mërgimtar në Evropë po dhe në shtetet tjera, ku ne do të fokusohemi dhe do të krijojmë lidhje, si më thonë, kontakte direkte me mërgimtarë dhe me bashkëfamiliarët tonë, dhe do t'ju krijojmë hapësira, investimi edhe lehtësim në investime, sidomos në fshatrat rurale, ku Shtimja e ka një relief jashtëzakonisht bukur, fshatra shumë bukur edhe piktoresk, ku aty mund të zhvillohet përveç plektorisë, mund të zhvillohet edhe hoteleria edhe këto sportet malore. Kështu që besoj që kjo, dhe më që thash, së fundmi bashkë me bujtësinë e plektorinë, do të jenë, si më thënë, dy fushat ku ne do të mundohemi që ta zhvillojmë ekonomikisht komunën tonë edhe t'ju krijojmë perspektivë, sidomos të rinjve që mos ta lëshojnë vendet dhe mos t'ikin, diçka që është fenomen në të gjithë teritorinë e Republikës të Kosovës, fatkeqësisht, e sidomos në komunën tonë.